e solën në mes të tempullit të lirisë. I mbështjell me flamurin amerikan ish senatori republikan Bob Dole, po i bën ndërime të larta në Capitol Hill, në vendin ku i shërbeu kombit të tij për disa dekada. I pari për veprimtarinë dhe kontributin e Dole në ndërtimin e demokracisë së shtetit më të fortë në botë, foli presidenti amerikan Joe Biden. We meet here in the very heart of American democracy. Ne takohemi këtu në zemër të demokracisë amerikane, Kapitolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të pritur një hero të asaj demokracie për herë të fundit. Ndonse kundërshtar politik, Biden thotë se miqësia me Dole ishte e vërtet. Bob and I, like many of us today, we disagreed on. Ne nuk pajtuam për një sër gjërash, por jo për gjëra themelore. Ne ende gjetëm një mënyrë për të punuar së bashku. Ne, sinqerisht, respektonim njëri tjetrin si kolegë, si shok amerikan, ishte e vërtet, nuk ishte e rreme. Ceremonia mëngjesit pati 100 të ftuar dhe udhëheqës të Kongresit, derisa kortezhi i varrimit u nis nga Katedrala Kombëtare në Washington. Ati, pritet i jepet lamdumira fundit në vendlindje në Kansas me ndërime të larta shtetërore.